Salam alaikum miq, takohemi sot në datën 20 gusht 2019, jam, nuk e di, ndoshta janë 100 km larg qytetit të Aksus, jam diku në shkretëtirën e Gobit, mbrapa është një nga qëndrat e trajnimit, vocational center i quajnë, kinezët këto në anglisht, apo më sakt qendra de radikalizimi. Kam bërë një numër filmime sot dhe këto filmime domethën nuk më kanë pëlqyer shumë. Do të hedh sot në YouTube një numër nga këto intervista që kam bërë me studentët. Studentët që janë musliman ujgur janë futur në këtë qendër riedukimi, ku mbahen të paktën ata na thanë që mbahen të gjithë javën. Edhe thanë që lejohen shkon në shtëpi për Kurban Bajram dhe për weekend. Por këtu mësohen të kërcejnë, mësojnë gjuhën kineze, nacionalizmin kinez dhe mësohen me ateizëm. Do të thënë, për mua kjo është qendër deislamizimi. Shumë nga studentët që kam intervistuar, do të thënë disa nga studentët që kam intervistuar këtu janë futur në këtë qendër pse janë martuar duke bërë nikah te hoxha ose njëra pse kishte vënë shami dhe kishte nisur të falet. Të tjerë pse i kanë thënë nënës së tyre që të fali namazin. Të tjerë pse janë futur në internet edhe kanë parë video ku në ato video thuhet që ai musliman që nuk falet 5 vakte në ditë do të shkojë në xhehenem. Të tjerë kanë parë video ku tregonin që ata ujgur që nuk falin namaz nuk janë musliman. Këto gjëra që për ne në Republikën tonë laik katolike, ku dëgjon çalom që duken gjëra mëse normale, këtu në Kinë sipas ligjit të antiterrorizmit kinez konsiderohen krim. Studentët që janë këtu nuk lejohen që të falen. Dhe me sa kuptoj unë ju imponohen që të bëhen qafir ose të paktën të shpallen si qafir. Në këto qendra de radikalizime kineze studentëve i imponohet ateizëm, besimi në marksizëm, leninizëm, në partinë komuniste të Kinës. Pak a shumë besoj gjëra që do t'i ndërronte organizata politike me LGBT-istët e saj, ku dëgjojmë çka kanë ata të tjerë në Tiranë. Por ne që jetojmë në një botë liberal demokratike, këto masa duken shumë të çuditshme, megjithatë do të bëjmë vizita të tjera në ditët që do vinë dhe më pas do të bëj konkluzionet e mia. Deri në takimin tjetër dëgjohemi diku në shkretëtirën e Gobit në qytetin e Aksus. Aksu do të thot uj i bardh në turqisht. Qyteti është banuar nga ujgurët, të cilët janë popullat turkmene, por tani më është ndërtuar qyteti i ri dhe modern nga hanët kinez. Deri në videon tjetër, salam aleikum wa rahmatullah.